Afrim, si mendon, do të ketë opozita mirësinë të bashkëpunojnë në këtë, apo do të jetë e para çështje do të marrë zgjidhje deri në qeshor para se afatet skadojnë, po do të jetë një çështje që varet edhe kthehet si thua top negociatash për gjëra të tjera? E para nuk besoj që të ketë ndonjë debat madh, dhe të them drejtën është absurd ky debat i politik, janë pra apo janë kundër. E para kanë kërkuar pala amerikane se ka kërkuar mazhëranca. E dyta opozita s'është prerur ende, e treta s'ka rradhë ende për ta diskutuar dhe për të marrë vendim. Kështu që është përdorim politik që i bëhet saj. Por për mua është themelor tjetër, që duhet bër. Por ata që i kanë votuar, duhet na kërkojnë falje publike, që kur kanë bërë një reformë dhe kanë premtuar afate, standarde, nuk janë realizuar dhe të njëjtit sot thon, kemi gabuar, po dështojmë edhe ca vite. Dhe askush nuk e di nëse pas 2 vitesh që po miratohet kjo do përfundoj, askush nuk na jep garanci dhe nuk ka një statistikë ose një studim që na tregon këtë gjë, vështirësisht një rekomandim ndërkombëtar. Kështu që kur e duan për sukses, thonë është suksesi, duam dekorat. Kur dështon nuk është përgjegjësia, ai vën kanë diçka tjetër. Në fakt, prandaj janë politikanët për të marrë përgjegjësi për aktet që bëjnë, se konstituta nuk është të futbolli për ta ndryshuar sa herë që shkojnë punët keq. Gjërsa kanë vendosur që do të bënin dy strukturat, duhet pranojnë që kanë dështuar dy strukturat. Gjërsa u tha që do bëhet vetingu brenda 5 viteve dhe do arrin këto strukturat, edhe strukturat e para ta bëjnë, duhet pranojnë që ka dështuar kjo formulë. Dhe ndjenin time, vetë struktura vetingut, nuk e shumë entuziaste që ja kanë lënkaluar atyre përgjegjësin. Sepse trajtimi i tyre financiar, pavarësisht ata marrin kosto më të madhe publike, trajtimi i tyre praktikisht financiar është i njëjtë me këta të tjerë, të cilët nuk marrin përgjegjësi dhe ne po japim mandat rrit tani 10 orë. Kështu që duhet jemi më realistë sepse janë paratë shqiptare, paratë e qytetarëve shqiptar që po paguajnë njerëzit më të paguar në Republikën e Shqipërisë dhe një nga reforma që duhet ishte reformë themelore për të ndryshuar gjërat në Shqipëri. Unë di për shkak që dhe, duke kërkuar ka pasur staf të po themi këshilltarëve ekonomik që do duhet që të vetonin pasuritë 800 prokurorëve 4 vetë të vinë parë. Ai është një nga formula që dështoi edhe para arsye të tjera, nuk lidhet vetëm me mënyrën e vetingut. Mënyra si u bë, praktikisht ne kemi realizuar gjithasë ne merrem monitorim në tyra. Individet që janë shkarkuar për profesionalizëm dhe për çështjet e integritetit janë me numrat, po themi, ban apo s'ban një dorë. Shumica e atyre merr me statistikat financiare, të cilat edhe mënyra më e kollajt për më kollajt por edhe më spekulative, sepse një pjesë e marr edhe 40 vendime janë me një votë më shumë. Dhe do duhet të shohim nivelin e dytë si do shkojmë. Por gjithsesi, nëse ka reformë që ka dhënë produkt, kjo është reformë. Dhe ne duhet ta mbrojmë anën pozitive të kësaj reforme dhe duhet mos ta kthejmë në lojë politike, sepse po u kthyn lojë politike, çdo debat që bëhet midis palëve rri vetëm dëpson reformën drejtësisë, duket sikur ka një kompromis politik midis palëve. Kjo reformë duhet bërë, por unë përsërisë dhe faktori ndërkombëtar na ka një detyrim publik. Ata duhet na thonë pse na rekomanduan para kaq vite, para 4-5 vitesh këtë formulë, pse po na rekomandojnë sot? A ka konflikt interesi midis strukturës monitorimit ndërkombëtar dhe propozimit tyre për ta zgjatur dhe mandatin e tyre sot në Shqipëri? Dhe a ka një perspektivë të çfarë të ndodh me hyrjen në sistem dhe a duhet reformojmë edhe ciklin e hyrjes në sistem?